Jo, përshëndetje Shqipe, mirë se ardhë të një video rje për gaming. Mirë se ardhë Shqipe, të një loj që onë shumë hërër. Mirë se ardhë Shqipe, të një loja Japonve. E Japonezve, Japonez bëjnë loja shumë hërër Shqipe. Dhe me thënë horori, kush për juve nuk e di, horori u ka zbulu e për Japonve. Edhe, në që fëse, me nëni ka jërë hërër fjollën nga vjen, ose diçka qështo, ka orë për Japonve Shqipe. Japon për loja hërër jënë të parit në botë. Ata bëjnë Resident Evil, ata e bëjnë disa loja Silent Hill, bëjnë shumë loja që janë horror of law. Ma horror sa ata nuk bën kërkush në botë, ma në men. Edhe që kjo është e Japonëve, e Kinezve, zdija mu, besoj që është, jo, mërë e Kinezve, jo. E i Japonëve, mërë, ose e Japonëve, ose Kinezve, s'ko faj, dhe me thonë, qaj mut. Unë shqipe kjo loja, The Convenience Store. It's time. Unë shqipe kua. Kua për qa? Need to get ready for work, du të më bogati për në punë. Okej. Okay. Me, okay. Wow, okej, okay. A bën vesh senzivitin pak mja rrit, vesh për qef, vesh për qef, që ashtu mu ka qu, po kam qef. Heavy performance, shadow quality, hard, okej, okay. Hard and soft, disabled, s'po di shqipe, okej, okay. Brightness mja rrit pak. Kamera, head globe, okej, okay. Onsht, besej që onsht mirë. Okej, okay. Okej. Okay. Pse shqipe sa është mirë ma usit ash. Okej, okej, ku ka ora 11 e gjyns. Okej, 5 kalum për në gjyns. Dhe me thonë Ukunita kun fjetë mirë po thot. Ku shomër kjo ma usi? Ma usi, mini. Tongër qip za noodles. Asi noodles. Noodles për mozis ku mungër. Qonë kjo qelës? Change clothes, mi ndru teshat. Po, se kom e shkon punë. Qau bu? I vesh, a? Okej. Okay. Ora, vesh po hec. Qyrën e mëre, kjo jastoki me zemëra. Garant jem vojzë une, se ma zi edhe zonin si të vojzës. A, qa me bo mëra, dut, fërshiderje, frizja. Wow! Qa kam këtu, mos të thuj që kam tu, asi, sushi, se këta, që sushi, a thash. Këta japonez ves sushi, o vlo, bën me shtinë mikrovit. Vorëm i da, pumëre. Pumëre. Ku ka më mirë se me nëzit senin, a o qështu be mini, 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 majnë mo, unë të... Oke, okay, alo njerë, s'ka me shku në punë. Dej sa ta ho, bol mërmo, se ma vlove, ej! Nalë. Po, ma nëzive, e ja, ma bon e shkru mërë. Ok, dhe sa ta nol vet, ok. Që të ku ka dolja për me dol balkona? Sa ta mu, ma kërra da ju ne. Mërë kërgjë më dërën e. Ok, u bon ushqimi, ushqimi ta u lontit. It bento, yes. Ha bento pashse, pa bento. Unë s'mu shqipe menet pa bento. Bento është ushqimi jemi preferu me hungërt. O zët, ti min, a noodles. Qashtu, ok, shqipe u bo gati për me shkun puna. Shqo që, shkojnë në pun pa humbër ku. A bon veshtin vecenit. Ta bëj qiqin. Ko mërë... Hajtë i den të omot e ka nëjë të abuna ju ne. O kike mërë kja, tu më ka një dhja, ka lajko. Po thët na duhet një flashlight, ujtë kime kja. Ta shka e marë. Ku më flashlight i mëj, ujtë i... Qëtu, ha? Pika flashlight. O, papa. Okej, që kjo është flashlight i? Besaj tash me flashlight mëj me dollë në balkon, se porës ta është terë. Ta është s'podel hiq, se... Pse? Pse s'podel? Okej, pëse shqipe se... Duhet me dollë na pusht me shku. Në fakt, jo pusht, po duhet me shku në pun o vlo. Duhet me shku në pun se shefi tani na bërtet, thot... Kyrgjë meri, kyrgjë meri, kyrgjë! Një thëm, kyrgjëm, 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 ka... Kum! Wow, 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 far ambient ku ka... Okej. Meri kyrgjëm, më kë... Ua s'ke kjo masala. Linu i kjoj e tu jama. Oke, shqipe. Oke, shqipe. Qo mërë kjoj ven kështu. Shqipe që ta venet i kanë japones që shti venet. Kush nuk e di shqipe që shjen japones, që shi kanë shpijat. I kanë qështu. I kanë si në qantijat. Una që shpëshirë du të me shku poshtë mëre. Du të me shku e meron tokë në kotën e poshtë. Se ka ku mi, as plumi su në mbjerë në fije. O, mërë nënën. Që mërë ka koka?
Oj, zote i madh be. Okej, okay, qenim dhe të pusht. Edhe vesh të pusht. Vesh të pusht, vesh të pusht. Juhu! Ma shpet mërë se u bon vonë me shku në punë, hej. Po më bërtet shefi, se kanë marak me më bërti shefat mu. Se ta ta lujet e tjera që i lushem. Unë bërtiqin, ka je, ka sje. More ti qa pëta një në vinë punë, në vi kur du. Okej. Okay. Duhet me dit tash ku është dyqoni o borë. Para me në shqipe mës me dit ku je të punu. Qeni besej mazë, qeni drita pe qëtë. Duhet me njek dritën. Duhet ta njekim dritën gjithmonë në jetë. Në jetën tonë, gjithmonë aty ku ka dritë. Duhet të shkojmë. Oj, këthej dhe krytë. Ju më dha ti dritë. A, që dyqoni. Që, opa. Shef, më falë se kesh të vënu se zdisha që shme orë të po shkallëve, pishpis. Që shme ta ullët. Ashtu, o, ku shumër këkëto, njërja. Qa të bëmër këkëto? A, hovar ftyr. Që e njës, ku e në kënë të më ta? Qa mërë këtë bëmë këto, e? I know what really happened here. E di, që ka ndodhë në vërtit këtu. I was called to warn you all. Ku marrët mi ju paralemru të gjithve. By the name I couldn't speak of. Smuj me full, po thot më vjen keq. The day of judgment, dita e gjykimit do vjen. Ti me lalën po s'ke pi alkohol, jo alkohol, po s'ke pi ndokët shurë. Se shurë ma i ka side effectet, ma të këshia. Që kompi, a me që si ke ordha. Ti po më kalzesh mu. A vjen dita e gjykimit ajo. Ty kom me të ordha. I por jeti gjykimu pyqis po përnesh. E po fshiesh këtu mas lokalet. Ta shefit kom i kalzu. Mirdita! Mirdita, shef. Mirdita, qa bani, me kene kene kome këda. Më falni po jem vënu në pun. Qile mërt. Enter counter. Yes! Qysh? Okej, okay, tash unë jam punëtori. Ti shef, mu shpesh ku shpia, au bon. Farë ftyrë poska, mojt kanë ta. Qysh shpi jetës ma shpet. Unë du të me punu këto. Qenë këta? Qenë mërta ki... Qenë mërta... Aha. Oh, kësi senet, që ta shumë shqipe ja që ta senet. Zdi që ka nemin mirë, po e kumpo në për disa filma. Bruce Lee ojke që si të bordha, si kur buksi. Qa ka mërë kjo që s'po full? Oh god, you made it. Yes, I made it. Hmm. Oh no, it's just that I recently heard someone had fell off the bridge just crossed. Kom të gjubë thot se tash një njeri ka ro nga ura që ti e kaluve. There was an old bit lady that said she saw a man walking down the street with his legs completely bent on the other. Po thot e kom po, po thot një gru e më ka thonë se e ka po një njeri të hec në rrugë, komet e ti jenë konë kretë këthyme ka una tjetër. What the? Scary stuff. If only this was a true story. Isholla është, po thot isholla, vetëm t'i shkon e vërtet, po thot që ke story. Haha, ha. A koke të masila, mos kope t'i shka miro në krye. Sorry, a bën me shku t'ashti në shpise e kryte atë ndrimin tanë, se kam njetun e mu morë me ty, e cik. Qile dirën, të vishëm, merë kartelën edhe bën i asoj senës që kë morë në punë. Ishtë pak, ju CCTV, po! Okej, okay. CCTV është kamerat mikëshyrë. Okej, okay. Kamera ku ka... Kamera ku ka mirë, qitë e tjetërën, edhe këtu mirë. Edhe për jashtë ta mirë. Edhe jashtë lokalet aty mirë. Dhe me thonë, këtë mirë ku ka o djallë. S'kemi qëfa dhe bëjmë, lali. On është super, super janë kamerat. Super gjithë shka po hecë. Po vërë s'po di që saj senës ndorë, qa mi bon o vlo. Talon qëto. Qëto ta marë qëtë. I think some food are expired by the time you start your shift. Disa ushqimeve ka kalua fati. Can you take them off the shelves for me? Your manager. Okej, okay. Disa ushqimeve i ka kalua fati. Tha mun është mjek, tha pishalti. Po mëre, që saj ka kalua? This shell looks fine. Ky po dukot mirë. Looks like some are expired. Okej, okay. Disa po thot i ka kalua fati. Okej, okay. Keqe ta, e ku me qu? E ku me qu? O i mrollat. Su gjis po full, ka për drejt që... Okej, okay, besej me du t'i jasht mi gjujt ati në bërlog. Ta me thonë, ose që të ndi po Milon, ha? Ose vesh që tu mër plas, jetës. Ha? Jo mërë me du t'për jasht ta mi qu. Se unë bërtasin. Se kishin marak, jo mërë s'kom ku me shku. Okej, okay, Pilon shqipen... Pilon, jo mërë du t'mi gjujt ketë se këta zvyn. Senit që i kalon në foti... Që? Am shush, seneve që i kalon në foti nuk du t'mi lon kërkun se... Mun është ato janë mujnë mukën radioaktiv. Okej. Okay. Shkojnë... Që mërë një kjarë, kush... Ku janë mërë mishterit? Okej, okay, pëshile dhejrën për shdëra se... Po i në jajnë e se shojmë...
kana ka bon, qa bon aje mirë. Ok, do të mikshyra loa. Ok, edhe këtu ku kanë, ku kanë, ku kanë bon ta. A, vav, vav, vav. Ok, tilon këtë qëtu pra, tim lejle. Ta neve shi gjuj për jashta. Edhe kuj mirë. Edhe kuj mirë. Edhe kuj mirë, ok. Këta, he'll give you a try. Ok, edhe këta ku kanë mirë. Këtu speqet ku gjonë, edhe këtu speqet. Ok, edhe këto qipsa e në më këta. Djeks. Qipsa djeks me loj loj njyra. Që shpëshijet, shqipe spos ka mod qa mi kalu a fot. Ok, sukat. Ok, ku ka mirë. Dhe me thove shikja, në ka jetë. Ok. E gjujna, oh, që tu mërë është një me sa po arraj, që tu me njerë në djodhë, po është kja. Ok. E gjujna se nuk na vy nev, najna, shqipe, najna lokali, maj mirë që senet që i kalon a fot i gjujna. Hajni të që kyllë dyqoni e ko e mërën, kirga më kyllë. 50% e kini off me kodin ta ulënd muqi babë. Ok, Iron e ketë në rego. Tash që du të me bon ote, ndoko që kjo është bossi jem. Mazi pa më kalëton që a me bon. On është dikush jashtë, jo. Ok, pe që tu, e a këtu për me ongër. Shile mërk. Ok, besaj tash që a kina me bon nuk e di. What are you waiting for? Punch in. Ok, morëm to. Ok, tash tina që tu edhe. Okej, na ma në fun e gjitha, qëtu ku ka konë ofër mërë se kun po. Hajde shef, tash pipresëm, qëtu pipresëm, shqipe, ku të vinë mishteria dhe mishte e vjetrat, hajde. Ku përshka shte? A, kjo një me përshka në shpi, shqipe, kjo s'ka qa lip një me këtu mu. Kjo e ka kry ma punën e vetë, kjo kon të mprit mu për me marë ndrimin. Okej. Një kjerë për jo është ta pesha. Që aty, unal, pesha, unal, pesha, pesha. Ok, mishteri, mishteri, hajde, mi se vini. Te, dyqoni, kyrgëmër ky. A, një mishteri, shqipe, mëso më shefi. Jo, më shefi, sërej notën, shefi, jafu gjumë notën, jo, bi. Mirë se erdhe, qa pëdush. Na, ka ardhë me këshyrë njerë, okej, okay, këshyrë. Këshyrë që apët pëlqenë, bro, edhe, hajde këtu paguje. Okej, okay, shkaj shefi, ha, me kjerë. A, është, që kjo ku ka kunë qaj kjerë këti, mëre që e po është porë, stash që u kolë. Okej, okay, poska kopë dishka ndurë qaj. Poska kopë një farë... Një farë qipsa, ku beti qaj e në ato, të kuqe. Ose, a, ose mos ka morë kësi paket mishi qësi. Okej, okay, ta shuj nga kamera që të sigurimi që për shdo ras qas ndodhe shqipe në përkësi lokale du të mi pas në vazhgim. Për jashtë asko kur gjon, këtu asko kur gjon, vesh kjo djale që ka është ardhë me pagu, okej. Okay. Okej, okay, që po vinja dhe unë me njerë, hajde, ta shuj sa pare, po ban që kjo, a thash, që ka morë mëre, a thash, mish, okej. Okej, okay, Ihatogozaimasu. Hajde nja pet përsëri. Ciao. Shumë shibeloje fort koka. Valla shumë koka, skoka shumë shvedhon. E frikshme as e zorshme. I think some food are expired by the time. Okay, I got to get another. Okay. Okay. Do shihemi shumë shpejt. Ciao ciao. Dalu në jashtë pak pishalltet, kjo i mës i ka kalua fotin a ushqimit. Se a i shefi tha mikshyr tha non stop atë në ushqimet se ku që kalon që dirën qil. Duhet mi shiku se mi kalua fotin, me ardhë inspekciuri. Ta rim kalon edhe mua fotin. A ka mishteri, halo. Mërë notën spot ka shumë mishteri interesant o vlo. Interesant, pse s'ko natën, mishteri shumë. Okej, okay, t'i shuri pa kamerat se... Po mik dishka pi filmit. Po mik dishka pi filmit po tutëm. Okej, okay, super, super ku... O... Qau... Okej, okay, edhe një kjerë tjetër. Qa përrin mërë qelet, qa kanë mërë këta?
Që kanë më këta që s'qajnë të... Qajnë të bomë më këta dyrt kështu? A jem prish, ha? Halo? Halo? He, ajta është bënja... O! Oh! Okej okay. U mshelen, o e shëqyr... O e shëqyr më rezëtë... Rruj ma i ka fojët, okej okay. A kone... Mdoko që erdhë një kjerë, apo? Pesha që ati është duke... Ku është mërë, që tu anë diku... Qa, a, qa ku koka... Jo mërë autobus koka... Opa, drejtët e unë o të parku... O, e bo në këtë dyqonin dritë, nalja, dritat e gotë, o... Se na myte... Na myte pasha allojnë me dritat e gota... Ajde mu, ecë, u bo baja të pritë, po kam qef me bo pare, ecë mo... Dhe fakt, si mu në shefi këtu, mu më vesh maja për rukën e dhe thotë... Si këtër të piktujtë, mos të isha sënë... Pse, okej, okay, ta këshyri kamerën edhe njerë që të kjerën për jashtë, a mos... Po bën naj... Op, a, ky mërë koka, ky që ma berë mallin mu, aaa... Kjo është djali mirë, falemi derit, ku nga nga, a... Qa pëdush? A, qa ka mërë kjo? Aha, du t'me dal jash për me morë, okej, me na fola, vesh më sunë zese. Qashtu? It's kinda late for delivery man at this time, huh? We recently incorporated this system exclusively for convenience stores that are open late at night. Looks like this package is directly shipped to this store. Oh, and the name matches your tag. Think this is for you. Okej, po thot, qëtë, për si shqipë është të ma pru mund. Edhe, adin ekstra mund, jo dyqonet. Mirë po, natën nuk bon kur përësit. Dhe me thë natën kur s'vjen posta, adi. E qëton, unë e po që ditë në pithëm këti pse po vjen natën posta. Okej, okay. Falem dirit. Falem dirit. O, ma knina se i raje me kri. Okej, okay. Ati qësit të pak dure se për në nxet Covidi. Okej, okay. Ta këshyri edhe njerë që tu ka mira se qaj ka bot ishka. Dishime jam adhe. Okej okay. Okej, okay, jena këtë në regu. Okej, okay, jena këtë në regu, shqipët e mija. Puna po hec. Gjithë shka po hec. Gjithë shka po shkon. Si që është më mirë, o njerës. Jo, jo, jo. Bum, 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 bum. Brum bum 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 rum dum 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 rezervë që kena, po që shpëshjet s'po merë kur gjon kjo. I pas na ketë full. Për jo është ta ketë në regull. Po, ketë në regull o djallë. Në regull jemi, për jo është ta s'ko as gjon, pos. Ojri poster. Kur gjon tjetar, shile derin edhe graj punas. Mishteri s'po lujka dishkasat. Heq dishkasat s'po lujka, heq. Nuk e di pse. Nuk e di pse. Mërë mësë du të në qëtë paketën që më dha ky me që diku. Take it home. Po s'ka dosh në shpi me qua. Aha, e qa është? DVD. Wow, ku shëllëshej këto mërë? Ku shëllëshej mërë mikrovellën? U ati a lotë e ngërë nutëllë sa. O, të bom fëshin mirë. Shqipe ma kanë ndonë një kësi DVD player më dukot, kësi kaset që ishte ishte në DVD. Për qëtu. Okej, okay. A bën me këshyrë qëfar filmja po... Isha e mërë televizorin, kuku. Okej okay. Ma pas kanë ndonë dhurot. Një kaset DVD, qëfar dhurot o kjo mërë. Qëfar kaset kja qaja shqipet, dishka
sikur dikush të minqizu mu të më filmu, të që ato shiritat jashtë ati nga rosht. Besej shi pëse as me jonë kërë s'pa s'këm kërë gjonë, ha? Ku më frizi thot, pa, dryshkat më thot. Ok, besej shi pëse duhet me shku në pun. Duhet me shku në pun, me marë flashlighten. Edhe go to work. Ok, a dalë në Balkan edhe njerë vesh me shiku. Jo, duhet njerë mi vesh tesh atë ndukot, ha? Ok. Dera s'po hopat, ok, qkojnë apërën pun. Ikum për në pun. Nota por, ok. Nota por, shkoj shipen pun. Në fakt, nota e por, ta shpak si ma tërbe. A jo, qashtu. Qashtu kjo ta ulend. Jo, valla pak si ma tërbe, pasha allojen. Valla ma tërbe në dishka. Tash në dishka ma tërbe. Se si jem qërru ne. Nuk jem qërru, di u nëse që shon dita me notën dalën. Dishka ma tërbe o vlo, on të bon, nuk i di pse. Ok, on është apet aj burri këtu që thoi ke atë notë më thoi ke mu dishka këtu, ja. Skoka, që tu e që ke ullet. Pas kam ledh men, pas kam ledh men. Që edhe ky puntori tjetër. Ue, mirë mroma, au ljo dhe be blok, që abone, si ka laj notat par. Që abone, so I heard you reported that the door would open on their own. Po, valla, qështu, e kom raportu se dyrt jenë hop vetë, adin që kënë të hop. Well, we got a guide to check the sensor and it seems like the wings were loose. Okay, you thought it was some sort of poltergeist? I see those on TV all the time, but they are scripted. Ghosts aren't real after all. Okay, po thot e kom thirë një person për... E kom thirë një person po thot për me regullu dyrët. Qa po thot, vëshpak. Qa po thot që shpet kishtë të lezu. I saw some rats behind the store yesterday. I kom po disa pacova, disa minjë. Someone must have left the garbage bin open. The first person to see this note has to get rid of the rodents ASAP. Your man. Okay. Okay, po thot, nga rosht u kon një farksi e hopët. Si një farku tin, e kanor tha plët mi, pacova, tha, shka e ke menjer. Menagjeri ytë më ka thonë, okay. Shumë beshi pe poshe menagjeri, shumë synte, që shme thonë. Ku është? Ah! Dikush e poska rëzu, mërë në unën, ja, ku është a keq e poska rëzu. Okej, po qysh me regullu mërë? Qysh me regullu o djoll? O, ka nërë mishterit! Aaaaaa, mishterit ka nërë, ma shpet! Ma shpet! O, me na fol, ku është? Ku është mishteria? Jo mërë mësën shtaj... A, okej, ku shon kje plak, a mërë? A më nërë dhe? Mirë mrama dhe mirë se vini në dyqonin më të mirë në rajon, në Gjaponi, Kirgëmër Kësu! O, gjinojtë, së pahecka kja. Së pahecka. Okej. Okay. A, vind një maj pak taj ap një qtyme. Okej, okay, të këshyri kamerat mas pari se... Kamerat që për janë prova ma e modhe. Që një njëri mundet me... Okej. Okay. Oj plak, anë vecej e të shku oj bia e të bledi shka. Zbese që kjo arti me bli, se me zërje të hec. A vit një maj. Zbese i shqipe plakat janë shumë të këshia, se da mos plakat japonka, kuku qa janë ata. A di që shmujnë me të ro. Ku shkaj? Qa më të pëmëre, në vëci jënë të shkua? Okej. Okej, në vëci. Qysh mërë ka ardhë, këtu vesh me ma shfridzu vëci, na? Pse shfarë arsë një kiti me ma shfridzu vëci, në mëj mu? Uajti! Plok! Kuku, e që benjer që shvinë me ta pëshur shole, nej, për pa lidhje, zvjen këtu me ble. Po vjen! Ah, okej. Ta olan qëtësi, vlo, ta qëtësov. Bo, s'pa muja, vlo, se... S'pa muj! Okej. Edhe një kjerë tjetër, ha? Po, mo, kur vjen baj mje i shtrimo për me nëriq, këtë farë dera, mdo këtë mos e ka nëriq. Mëso që kjo, që vesh pas ka ordhë, një kjerë.
Një kjarë, jo, po një mishteri, jo, ha? Jo, kjo kartë për me bledi, shkam do gëtë. Halo? Hey, I'm in a hurry, jam për gutje. On e dhe, ti je për nëzitim, edhe unë jam për nëzitim. No, could you please fetch me? 5 cans of beer and a pack of cigar. 5 birra, po thot edhe një pako cigare. Vesh pak, a janë që ta mërre cigaret, po, merre. Edhe 6 birra. Jo, mos pi du 7, ma mirë. Ok, më falë, më falë, a i gara, po bëjse, une ju du shumë juve, a i gara, po bëjse, jam pak si pa qef, ok, po, ku jenë mërë, ku jenë mërë birrat? Si, go get it yourself. Ku jenë mërë birrat? A janë qëta që duhet fëtot, a kukan? Ok, që një? Ishola, ok, një? Oh, ketë po duhet me shku mja morë vetë, për shka mërë kjus për shkan mi morë? Shqipe, pse kjus për shkan mi morë birrat? A, zdi qa i këft këti. Ky e di qa po lyp, shqipe. Po lyp me shajt. Po speshoj se është kam interes për ti. Speshoj ma mirë. A ma pet po lyp me shajt, be. Se zbën bë pa shajt, nuk bën bre pa shajt. Qysh bre vjen njëri, thët, qysh kam i bjerë ti, thët. Ne, se në Kosovë vet i bine, edhe ti shtin kise. Këtu në Gjermani, valave, shtët, kape që ato e mështile edhe hec sikter. Që kem pëlqen shumë shqipe në Kosovë. Që ku qkesh ato vishtë të shqeton, qëton ata të ishtin vetë në kise. A këtu po të lodhin. Ajde mërë mo, ec mërë dhe një dhe. Ku më ka lodha, para me në. Ok, merë, bimi porët edhe, mos të tishos. Jo, jem falë, a i gore po baj. Shimi apet. Bimi porët edhe, ec, qao. Ok, qonë të bomra, ja, alon vetësia. A mujmë, jo, mërë zbët me shku në vecej se senët private aty kryen, okej. Ta këshyri prën ka mirë për jashta është mirë. Mirë. Qa më të bomë rajën vecej, mo, shipa, shkaj ta këshyri në vecej. O, zbët në ta ulenë, se është senët private, o. Po senët private, po. Qemërë po vjenë, qemërë se më po s'ka një të fullë. Ajde gjyshe. Qa u nëllë mërë atje. A, zërë po ta. Qa u nëllë mërë. Onë të mbo si dyshime që ke plogë. Ate shka të më. I thot o të mishti nja. I thot o të mishti nja, valla. Mirë dit ta gjyshe. Ha? Where is Ken Hun? Ku është Ken Hun? Ken Hun e, ku shomër e ky? You know where Ken Hun is? A e dish ku Ken Hun e? I heard his voice. Me nova se dëgjova zonën e ti. This was my daughter's house. Kjo kon shpia e vajzës tem. What did you do? Qa ke bun? How dare you? Qa pun për to... Ah! Shqipe! Që kjo dyqonë në që tu? Ku ka kon shpi ma irën? Qysh pëtha kjo? E ku ka kon shpia e vajzës kësaj? E po thot, qysh keni mujt, ju po thot, me bon këtë sen. Qfar shpi ma jes dhe ljarëset, pas kar zavolla mdoket me dik. Jes dhe ljarësht, ploka theft. Ti pa më kalëzesh mu. Majun! Jes dhe ljarësht. Qashtu, takshyrin kamerë, mës po bësh na i dëmë se zese plokave si besaj. Njerë, një far plok, e më ka shkel me bicikl edhe tash mos si kam besim. Jo mërë, s'ki qa me pos dyshime. Që e përshkan të tje. Përshkan. Që tabe kush i ka rëzu më bëve një interesant që tabe që të bërlogin. Ky tha e ka rëzu tha që ta pacova, që ta mint. Mirë po mint s'kan fuqim e rëzu gjithë këtë sen. Një njeri e ka rëzu. Kuat e shku mëre. Okej. S'po më interesant kuat e shku një. Shkën një ta thën. Qofën në dyon. Okej. Okej, apet mishteri. Jo mërë, sa mishteri kjo. Qënë dhe bobe dyre ta petë qështu shqipe në të bo. Mërë, kjo nuk është shqipe dishka. Shumë tërë më për jashtë, a. A bën me dit. Qajën të bo mërë kështu. O
Okej, okay, shipet diçka son rregull, që ta shojnë vetë se çka ka bën ja plaka, mos ka bën diçka. Ti keq. S'un po them si besoj plakave. Ja valla kur gjon s'pas ka bën. Prit ajë ka lëshu uin. Po. Mirë. Interesoj shipet këta japonez çfarë shole kanë, hyket me dugme, vesh e prej kish edhe ku me diçka bën. Talon, dogot vet talon. Çajën të bomër dyrë të ashtu. Opa. Qonë kysen. Qonë, që akum kopë ndurë. Që akum kopë ndurë. Gjosh sene. Qonë, a, mësonë kësi që e nolish zjarëmin. Zjarëfikës, mirë po. Zjarfikës popo, qa me bomër në e me këto? Qa me bomër me këtë zjarfik... Qa me kësën që e këm kap në dorë? Mose më sohë kësi spray, psss! Po se më të ditë përshka unë këj spray, o vlo? Aaaa, pe di përshka. O, më si mrena, dil jashtë. Për ata pacovat, për mint koka. Qe, bash minin foto për t'kallëza nërmut! Ku janë, ku janë? Një unë jeci. Tjetëri jetëse. Ku është tjetëri? Qëtu o një një ufëshe? Qëtu ka fëshe? Ku në tjetëri? Që ku ufëshe këtu? O, pa të sha, o, mas më ufëshi mu. Ku ka mu? Që këtë tjetëri? O, unë e kam sënë të këshë... O, që këtë tjetëri? Ake. Super. Ta shipe, mujna me shkua dhe mi u këtë i punës. Inshalla vjen edhaj rëgullu si dyrve. Se dyrë shqipe në diçka nuk janë të bon mirë. Nuk e di për shkavesh. Se janë të bon dyrët mirë. Jene to e po që është po mshilën e po qilën vetë. Qa me bon mëra du të me thirë në telefonat farmuti. Ose du të me këshur diçka këto. Skena qa me këshur. Wow! Ku shke që aty të dira? Pa shazotin shipe se dija i kini po edhe ju, a... Ku shke mërë që aj të dira shke ta këshyri për joshtë, a? Pa sh... Që apet një kerë, një kamion. Ku shke i beno që aj djole? Mës po dush me vjetë, najsen, o... O, o, opa, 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 okej, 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 kërët kë, kërët kë mishte, kë që jam i bjerë ata, porosit, që ku të më ka prunë apet edhe një paket tjetër, edhe një kësi, porosit, ku të thatë që kjo më për ty, ku të nervëzën, paj, son për mu, s'un e di, okej, okay, po prej, s'un pak qipet qëto, okej, okay? Okej, okay. Tasha i vesh vjen, jo, kësi i rispo, s'ka valla, porosit, good to see you again. Oh, you know, the unstoppable trend on ordering everything online. Anyway, there seems to be a package that needs to be picked up here. Ma paskalon një përësi, pa tha që të pusht e kumlon. Ku e laje? Qa unë të thonë? Mësje ka... Qa unë mërë që kjo djallin të mbo... A, që të përësin, a... Mena falo ti! Merë... Merë edhe ik! Jo, jo, po menej... Shko edhe ajde apet, a dina jo fjolla i bjerë ik, këthëu apet. Mas t'i po shasun t'ik. Qaj shipe qaj djole që kebet që m'ka bo shybet. Ka vrapu shpet, a? Ka orë dejtit, dejtit tu ko... Okej, okay, kjerë e po bën. Okej. Po i presom, po i presom. Desa të vinë mishë të rrit. Okej. Po presom, po presom. Desa të presë dalë pak jashtë. Edhe dyre të unreqen, a? Dere që tu s'ko morë dhe s'njerë. Vesh që këtë. Opa. A, second night. Nota e dytë. Okej. Qonë kësen?
Get umbrella. Ah, merë qadrën, po thot. A ku ka të roshia? Kush trokiti? A mo do ka trokiti ti kush? Qa jën bomra kështu me nerva dhe une. O, kur gjon s'ka ota u landë, mësë bën, shybe o vlo. Se dibe vlo, po dishkas... Okej. Okay. Këti në regull. Qadrën, a, o, far qadrë e bukur. Hajde, shkojna në punë. Oh shit, një përësi. Më kalon para derës. Qa ka të kje përësi? Edhe këtu du të më konë një DVD. Një kaset. 100%. Qa thash, edhe kjo është një kaset. Hajde ta shikajme edhe këton. Ta shka kanë inqizu. Shqipe, dishka është nuk është mirë të shkue. Pse po thëmë qashtu? është përshkak se... O, oh, është pak qashtu se... Nuk po thëmë bëllë dishka mirë se... Diku Shqipe është tu inqizu... Po inqizon... Edhe po ma qëtë mu dëvëdën, po inqizon... Mirë, po kush po inqizën, nuk e kam ide në vlo. A, mirë se erdha, mirë se ju gjitha, shon la jeni, sa ma mirë jetha. O, gjatë kjo shi, kuku, e, shumë shi në të roa. O, bro, mirë mrama. Mirë mrama? Ku është ta djalosh e këtu mërë që më pritë ke më shdënot? Opa. Së pas ka ardhë në puna, kom i kalzu shefit. Kom i kalzu shefit. Kom i kalzu shefit. Ua! O kinez, në unën ta kinezofsha. Kuku, qem ka bon, e qem ka bon e ata syntja. A! Oke, oke, shqipem, ka tut pak. E pranoj. Shet, shqipa keni po dishka që tu që livriti. Që tu? Që tu ndjote që ta letrat edhe i ka ik, dikush letrat i ka ik. Pasha zotin, dikush shqipa i ka ik letrat. Dikush shqipa në të luta i gore. Pashku me këshur se lon, vesh për kom qef. Edhe pse më të friksu shumë, mirë po dosh me pos guxim. Edhe dira. Oh shit. Jem të friksu shumë pa shalojnë. 20 e di që amunot më konë. It's luck. Ashtë në bjullë. 100% shqipe ka inë qaj burre. 100% që të mreno shaj muti që këshyri i porës. Po e kam shenë pi mrena, po menon se speshone. Edhe i ka i kitë ta far letra i ka i. Përshka, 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 përshka pe bësht i këtë gjest. Se pe bësht këtë gjest, o vlo, qatë kanë po letrat. Lej aty shiritat. Se i ka qitë që fjem shiritat. Përshkak. I ka qitë përshkak se. Qa shto? S'ki nevo... Okej. Okay. A, tash mollen për me shti në për shaltira, okej. Okay. Okej, okay, besoj sa është për qëtu. Jo për qëtu jo, po për ku nuk e di. A, për qëtu. Okej. Okay. Tash edhe qëta tjerët nga ka njetë qipe qëtu. Okej. Okay. What the fuck, u shem shili mërdiron? Hello? Ku qka i mash... Që mërket mi kam shil dyrat?
Pasha Lord, më kanë mshel mren, ha. Mos gabova. Okej, ma qeli dikush derën. Ku shomre? Okej. Një tash kushton është unë pe bëjmë punën teme. Ketë këton kom e raportu të shefi. Ketë kom e raportu të shefi. Pasha zotin. Këtë vjen shefi, vesh i kalza i thamë. Rapapap, rapapap. Lokal jem nuk on, është i shefit. Unë e vesh punaj. Kështë që unë s'kam asë një far. Asë s'kam qamu. Oke, okay, besej. Qapet dyrat po bëjnë qashton. Oke, okay, qëta për ku jenë bet qëta senet. Për qëtua. Se më të ditë për ku janë qëto vlo. Kusha mëre kjo. O! Oh! Qa ka mërë kjo kryt me zavoja? Këtë gjak pasha Allahen. Ok, tash vinte ti, vesh. Ti vendosi, aha, qëto. Ok. Kusht të rabon, për të vesh ti në mrena në shalter se. Adin për shdaras, së mund është me më kop. Se jem larkë ti, ok, fëll tash. Am Hamada. Jem Hamada. Unë jam si kaka. So there's something wrong with the air conditioning. Your boss seemed desperate in keeping the food fresh. Hate to be working this late, but he pays me well, you know. Don't mind me. I'll just quickly check the outside units and head right out. Okay, ky shipe ku ka ai i luftit, i kondicionerit, i ojrit, i klimas, që shme thonë. Këta që ima fresh, për shembol, okej. Okay. E thash këtë të këshyri. Ta shunet këshyri pin kamer, ajet e bon të i punën tona, a mos po rrenjsh. Po, valla, bashko ka të shku me nërq. Që ati e be posh, dishka porës, be shipe që atu në fillim, ju e kje dini ma mirë. Okej, okay, piqenejnë apo shkan ky. Ta shë, apo shkan për një me apo rren. Ku shkaj mëre? Që? Ta shëmë ku përshkan ky. E shala son që ky shqipe që i ka qitë që ta shiritat. E shala son që ky që i ka qitë që ta shiritat se ku. Me bon di shkat dëmë. O, a di shkat bëjnë. Që, pikëshyr. A jenë mirë vla? A po bëjnë? Qysh për do këtë? A është mirë? Okej, okay, okej, okay, besle shqipe se du të me lonë këto me këshyraj atë cenën. Ose du të me shkua dhe unë për joshtë a dhe me pyta, atin mi thonë. A është mirë ati? Okej, okay. Inshallah i kanë reqë. Se si mës ta kanë reqë, mu të punë në ubon. Edhe shefi nervoz edhe. Oh, sa më ka tut. Ka dalë mërë në unën ta. Farë të tëcmi. He, fëllë mërë pëse s'po fullish. Fëllë aj në reqë që. A, qa kuke, aj bibi paske go bobo së tënë ketë. Që të si pisi ju konë edhaj. Kur varë do konë. Ma i muni keq. Okej, okay. Ta këshyri vetësej në është mirë, anë e pasër. Mërë që asen të... Opa, një farë loqke po vjena, a? Jo mërë unë jemë vojzë një me. Unë e vojzë kërë që kur gjonë su një bëjë. Arigata! Okej, okay. A du lja është, a? Jo, ku shumë mërë kërë? A, a i djale. Okej, okay. A e vojzë a ka... Ku shkaj që a e vojzë a mërë? Ku shkaj me shipe që e vojza që ini? Që thashune që e loqka? Ku shkaj mërë në nënë që po mikin para synve njerëst? Ta këshyrin ka mirë më spesha. Aha, opa, po vjen me bli. Po vjen me pagu, po vjen me pagu. Pore, o ta ulan. Arigata. Okej, okay, paske marë qipsa. A, të bom fshin mirë loqk. Falem dele, tjang, tjang, tjang. Hey, are you the only one working here? A je i vetë me qëtë e punu këtu?
I can't believe this, s'muj me besu. What kind of a manager puts a girl on a midnight shift alone? Po tha, s'muj me besu cili menager mundet me qit një vojzë me punu vetën, notën, në shiftin e notës. Pse? Qa koma ju në bëlezoja jam? I see you have no choice. Peshe që s'ki zgjidhje. Më stanin ty, groj pilës! Well, at the very least, I'd give you my protection charm. No, be careful. Tha, po ta jep tha që të... Qësh mi thonë, si... Dishka që të mbron, tha. Pse, si, që ka mbron, pse, që ka me ndodhë, e, oj, oj. A, që ku qenë të mbo shybe mërë qomëre kjo loj, jenë të mbo shybe dishka... Nuk e di shybe pse, po jenë të mbo dishka shybe mu. Me menu, po mështin me menu. Edhe pse di se që tu është dikush që po fshijat. Po s'ki qa bëno vlo. Pse shipe se tash kryet edhe kjer not. Duhet me shku në shpi. Pesej. Se si po dal jash po kryet. Dhe me thon qysh po shijat jo. Qysh po shijat. Alo po duka. Ok, në të ra shumë shi për jashta. Se kam menën. Okej. Okej, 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 okej. You're a manager. Okej. Po thot mi mush këta shelfat, po i ku mush mëre, mos më ka ikna i një. A, që tu më dohet, tu të me mush këta shyrja. Dishka mu këthuj kamera që nena mu këthuj kamera mu. Dishka jem të dëgju. Okej, okay, ata këshu i që tun kamera. Dishka jem të dëgju për josht, adhe vet mu këthuj kamera. Pse? Kur gjon s'pas kamer? Okej, okay, që shpëshir qipe përdu ka me shku me këshur vet. Oh, pse be bëni lojën të frikshme se boll mirë kem. Që mërë sholja qante. Qante po mërë sholja ashtu qyre. Qa ka mërë e kja kështu. Mëson të kry nevoje naj fantazm. Halo. Fantazm, duesh me pagu. Opa. Ma më qële derën, qële qële qële. Qële derën. Qële derën. Qile maj derën kush me kam shi? Kush pa mafsh? O! O, në unën. Qile maj... Kush mi kar zu? A, rapër qefit, rapër qefit. Sko, sko. Shipe jenë të ndosë, se në... Kush o t'i ro mëre? Kush o t'i shkujt mëre këtu? Në kej bërd? Oh shit, shipe, dishka jenë të ndohë senet këshia në lokala, pasha zotin. Dishka kja që të ndohë në lokal. Nuk e di vesh, bëdu të mira për të shefit me njerë. Shef! Oh shit! Oh fuck me! Oh! Wow, që në të ndohë mëre? Qënë të ndodhë mërë në këtë lokal? Ku shumë mërë aja pëheri e zez? Oh, shipe, i rash pishmonë në pëser dhe sëtë në punë. O desh me nejtë sëtë në shpi, më bon kishe i smunt. Ka qitë dishka për toke. Ka qitë kësi talismona për toke. Okej, okay, ke kumi që këta talismonat? Ku mi që mëre? Mësë do të mi që për jashtë, a do të mi që në bërlëg. Besaj. Ishala, s'ko najsen për jashtë, a që në tomë pritë se... Si ka marak misa... Si ka marak misa firtë. Okej, okay, këtë... Qezën e ujtë, këtë...
donët e ujit. Çfarë më bëmë këta? Po shiri mos ka ndaj sen çtu. Mos ka ordhaj çeni. Jo skuka. Edhe derën mshël pele. A çe bicikla no. Nuk e di shipe pse që ky talismoni. Ku shkoi? Çe. Nuk e di çam i bën këty talismonet. Bërlëk nuk pi gjull. Ta marrë një që ta donët, e ujt e që ka i mrena, nashta... Nashta mësë duhet me ne që atë shollën. Ndoku, se on shvesht për më sanitari. Për që tu di shka. Jo, valla këtu s'po. Jo, valla këtu s'po pëm kur gjonë, qam me bomë me do... Qam me bomë... Qa me bomër me donët e ujit une. A jenë mërë donët e ujit atë. Okej, okay, se di qa me bomër këta donët une. Se që ta talismonat i gjujti që ajo kryesa e zez. Aha, mësë jenë shqipe këta donët. Për që tu për josh ta, për menesh që të senën. Që ta menesh, 100%, po ma mërë menja mu. Që a thash, du të me opë këtë ventilatorin. Okej, okay. Edhe ta shobo, ma ka dhom një qelc. Një qelc. Qa me bo, ma so ki qelci për të që kjo dhoma, për të që kjo dera që tu. Se që kjo kon dera e mshil me. The door is unlocked. However, my arm goes numb when I try to open it. It feels as though something's grabbing me. Po thot, I can't open it. Ah, okej. Okay. Po thot shipe kur po du me hop derën po thot diçka po ma kop, po më kop mu për kroj s'po mle me hop. Dhe me thon s'ko fuqi e që ata talismonat shipe kukan. Që ata talismonat kukan për mi dhon kësoj një farë fuqie për me hop derën. Ku qa me lyp mërë atje. Qa me lyp mërë atje. Që tu e kumlon këtë talismonin. Ku janë që tu i kumlon diku mërë. Pash. Ku janë mërë talismonat. Aha që tu që. Tash besoj mujna me hy. Okej, okay, shipe loj e të mershme. Pasha zotin që ose dëni me luj që të loj. Ju kisha thonë Man of offer vitit do uj. Bile e pini ka pak ndërku. Tash besoj muj me hy. Edhe pse apet po tutën po. Exercise të dorë. What the fuck? Qa ka bon kë këtu mëre? Qa ka bon mërë kë... Ah, oh, që e mërë këta pacova? Ah, që e mërë këta DVD... Jo mëre... Këta, qyre kasetat e DVD-s? Mos mi ka prumër që... Mos më ka inqizu mërë këj mu që këj mu ti? Ma... Oh, manageri ku ka... Oh, fuck... Oh, ma më shilën derën... Oh, ma më shilën derën... O menager, që mërë, o se ti gjallë mo, o. O, dikush më kam shenë derën, pa shalë. Kusho për një është ta? No, fuck no! No, fucking no! Menager, menager, mos vlo, mos! Menager, mos më bon kërgjo, je i vdekat, ti je i vdekat. Qa ka mërë këtë qa bëngsh. Okej, nota e tret. Okej, nota e tret, shipe. On është nota e tret, what a nightmare, was it all a dream? On shipe nota e tret tash. Okej. Nota e tre, nota e katërt, tash është. Opa, dera mshel. Kena arru diçka tjetër. Mazi është dera mshel, besoj, mos e kom shel unë derën. Edhe e kom më lon diku qelsin. As vesim të ditë ku e kom lon vesh, po më merr mendja mund që e kom lon diku. Ose, që e mërë kaseta. Do të me shti kasetën.
Edhe me këshyra fet, qa ka incizu menageri. Në fakt, jo menageri, po dikush në të i bon që të sene. Po sena të ditë kush. Opa, të që ke dera ku kum hi une. Dhe me thonë pika bari kënina, ka incizu. Kush ka incizu më rënë në unën. Ku që aty më dokët ku ka kon kamera se kum po a. Oke. Ta është besaj se mu i me shku për joshtë. Besaj ta është mu i me shku. Aj djali mo nuk po vjen pun, jo mëre. Aj u kon pun aj djali. Po më ka tut. Ta është ta shumë anë shqetu apet aj djali. Jo vala skoka, kësieri. Kësieri shqipe skoka aj djali. Ose skoka aj djali bën edhe pa ton, pse? E baj une dy ndrime i maj, veç. Mu kon shefi i knaq, mës me thon. Oke. Dhe me thon shqipe gjithë shka në regull. Gjithë shka në regull me kamerat. Dhe me thon shefi mu nuk më paskallon mu këtu sene që kujt me. A, mës du të me shku për joshta, taj veni ku kesh. Qa u bumëre. Oh, shit. Ka ro plafoni, qa u bumëre. Oh, shit. A, ta shë ka njës. Ja, ta shë ka njës dishka me minqu krejnist. Që e me këta televizora. Kur u mërë u bëhë këtë dyqon e televizorave? Unë e di së këmë prunë televizora me shqit mërë këta. O, shef, edhe televizora o broja kena njës me shqit. Opa, dire më shilë kënina. Besaj se du të me shku në vetësi. Ku dresh me shku mërë? Me këshyrë televizorin. Qa me këshyrë mërë? Qa mërë këtë ilqova këta televizor? Më zdu të këtë mërë? Milsh... Qa u bu mërë? Po duhet qipë e milshu këtë televizorat. Shit, me këshyrë në kamera. O, kush e mërë ke gruja? O, ke një mishteri. Qush mërë mishteri në kitë vakt? Kush ka i mërë? O, mishteri, që tu mërë ke një mishteri? O, du mu të ranu. O, du mu të ranu. O, zët, a jem të po halucin. Haluca a ordhuca. Mu të këmërse e posh një mishteri që tu të ecë. Që mërë ku është? Mërë unë e jem të po që tu është? Po, po. Që tu është mërë? Okej. Oke, më zdo të me shiku këtë vojzën, qka po bën? Mdo këtë. Kjeson të bën kur gjomëj? Veshon të këshu këta televizorat ka ardhë me blim. Më falë na, s'kena kësi plazma. LED. Më falë, ha? Qonë të lypë mëre? S'jem të di qonë, mu t'jon të lypë këfarë. Peherije, ma sa të kalëzu, ka midhez të rizorat. Oke, ta shpedi paka shumë qa po thot shqipe, okej? Oke, shqipe, parë se qysh po duke shqipe kja mu kry, cila televizora po duke mi ka, se nuk u po duke ketë mi ka që shiko shumë unë. Qatë vojzen që e shiko shumë shqipe në kamerë, e ku më shiku parë zë 10 minuta, ku ka shku, ku silë, cilin televizor e ka shiku aja që aty po duke me ka. Edhe në shala zga boj, o zët një mëmë, i parë i kja që ky, i dyti i kja që ky, edhe i treti kja që ky që tu, po vesh Coca-Cola-t edhe i katërti që kjo që do
Edhe tani besoj bont me sen. Wow! What the fuck? Që kje vojza, që? Oh! Rup! What the fuck just happened? Që ndodhe? Ku jam kështu mëre? O, rup, te thot mi ka shti. O, rup, dikush ka ardha pet një mishteri, ha? Edhe sa mishteri be vlobo kan me ardhë. O, me kan lon një letër, bring home. Nota e katërt. Okej, okay, shkova në shpishje, pa është nota e katërt, nota e fundit besaj. Okej, okay, duhet me shiku për sëri. Qas po bën mëre? Aha, që, okej. Okay. Ajde shikojna. Are you sure? Ajde. Bash po du me dit që 100 kaseta, o bur. O, rap, pas ka një qizu të fje, që te balkoni. Këthaje, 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 ma shpet. No, te balkoni jem kuka. M'kope, m'kope. Jump scare, jump scare. O, që te dira ku kuka. Jo, mas. Mas. Jo. Jo, jo. Te dira je, po që, po ta shakryt. I can move. S'po muj me lëviz. I can move. Pse? Oh, rëp, ti kush o të ekstrauti? Aaaa, rëp, mos! Oh, rëp, oh, zë, qëfar emocione. Qau bon tash? Oh, funde! Shipe, pasha të modin zëtë, se kini rres, jem të full pizemës. Që kje shipe u konë një loj shumë që m'ka friksu mu. Nuk e di për ju, për shikuest mirë, po për veti po full, u konë një loj m'ka friksu shumë. Nuk u konë nështa shumë, s'ka post jump scare që t'ka ndonë në fëtyrë, mirë po, që që konë story i bot, edhe atmosfera, grafika, natyra, u konë me tishti jetët ma shumë. Unë e këtë që e kumë dëgju me kësi. Kuj ke fundi kësoj video shqipe që ose ju ka pëlqyja dhe juve që kjo loj shqipe. Mësarën e melon një like të kjo video. Falenderoj shumë që e gjeni shqyrë, komentën e gjithashtu që është ma mo dhe mësarën e me po subscribe. Dhe video në rohës, ju pofshë gjithë mund të bësqesh, ju pofshë gjithë mund të gëzum. Miru pofshëm, dhe të video rohës, unë ju përshëndes edhe do shqemi shumë shpejt. Bye bye.